Ky po të ishte për këte, ja kështë e venë zjarin, ja kështë e në krye Shqipërisë, si që avuri zjarin, një mjë edhe jo vetëm zjarin, për dhe vrahu, do më thëmë për të ardhur në pushtet, në atë ko, si që avuri zjarin, do më thëmë një mjë dhe që beri masakrë, do më thëmë, zgjedhore, edhe vrahu, do më thëmë, plagosi, e gjakosi opozitën e atërshme, edhe i burgosi ata e gazetare të tjera, Uh, po tjetë për këte, këj vret edhe dhjetë mi të tjerë, uh, si që vrau në 97, shtatën, ben edhe një gru shteti tjetër, kësi që ben i nënëthe të tjetën, që u betë turpi i botës, do më dhe në u shkatruan të tëra institucionet, edhe ju, ju vu flaka prap Shqipëris e tjera. Po, pra, po tjetë për sali berishën, a i zjarë dhe flaket do Shqipërinë, sepse e kemi theksuar, është misionarë, a i do me shdo kusht pra do që të justifikoj gjithat veprimtari kriminale dhe agenturore që ka kryer që kur u rekrutua atje në Fransë si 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 uh, agenti i Miloševiqit dhe a i do me dhenë do të ambylli në këtë mënyrë Nuk, nuk ka tjetër rruga i, nuk shpëton do të i nga kjo rruga e misionarit, pra a i këtë qëllim ka ta, ta bej shkru me hi Shqiprin, si që ka berde, si që vazhdon ta bej, parlamentin e Shqiprin, së keni parju juve, organi mi lartë shtetëror i vendit, a i që e Republikën e Shqipris, ku do në botë, edhe në këshilën e sigurimit e tjera, dhe ti të veç një organi ka që të lartë, që përfaqëson që përfajson shtetin shqiptar, shtetin 111 vjetë shqiptarët, veç një veç zjarin atje në parlament, do të që nuk ka, do më dhe tje armik më të betuar këtë vend, edhe armik më të egrë nuk ka ku të shkoj me, do më dhe eshtë i, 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 i pa imaginushum këtë dhe por a i tashme uh, ka atë më kryesore që nuk e ndje kush në mbrapa, atë më shumë se 3.000 veta në Shqipri nuk e ndjeki me në mbrapa, dhe 3.000 veta në Shqipri në rase do, va, do vazhdojnë, si që vazhdojnë atë jenë parlament, se atë jenë parlament, do më thënë me ata debutet kje uh, i vendhe zjarin parlamentit, uh, edhe faktorët në i hapin sët, uh, edhe bashkimi e Europian me strukturat e veta i hap sët, por edhe këtë organizata që janë në luft kundër terrorizmit i hapin sët, se ka Europol, ka Interpol, ka antiterror, kudo, Antiterror kemi dhe ne këtu në Shqipëri e tjera me radhë. Dhe të gjitha këto i shikojnë veprimet, i shikojnë synimet, i shikojnë ku do të arri kë njeri dhe tjeni të bindur që në momentin e dur sa të shikohet që të bëhet do thënë, të trashet e të shëndoshet shumë buali 3.000 vetësh, atëre këta do shpallin organizat terroriste edhe këta do të meren për, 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 për terrorizm dhe minimumi dënimit për shdo njerin të organizatës terrorizm do të jetë 7 vjetë burg, minimumi për ta. A i e di një gjëtë të tjilë edhe heth shashka, por nuk jam banë, se e di se qa e pretë. Për jedhoj edhe ata që janë pasti, edhe ata që e mbështesin shumë atë, edhe ata që donin të përfitonin prej ti, ose duat të përfitojnë prej ti në një mandat deputeti në uh, 2025-ën, me gjithë e din 1000% që do marin as do marin, do më thënë, dhjetë apo 15 deputet, e thonë dhjetë 15 deputet, pas jam dhe unë, thot bardhi, edhe tjem dhe njerë, atje në të, ata e mbështesin, po e mbështesin deri atje, kur... Uh, ku nuk nuk futet terrorizmi, se kur shikojnë që brenda ka element terrorist edhe brenda ka ka veprime që të çojnë drejt drejt kësaj katastrofe, tërhiqen ata. Edhe Bardhi në rastin konkret jam i bindur që është rrhequr. Bardhi ri atje, Bardhi i bashkëngjitë të Berishës. Bardhi i ka marrë atë karosën e tij me ata ushtarët që ka atje brënda, jo se i tërhejtë bardi, se s'ka fujtë i bardi, bardi nuk tërhejtë do të vetën, jo tërhejtë i ata, më thënë, bardi, dhe për qatë i veshë mrapa, rapa, bardi të se i maginoj do, duk duha ta fjuej, por në gjdo loj aspekti, në aspektin, në aspektin si jurist profesional, turpi botës, në aspektin burror e këshur, qa drejtë burri eshtë, s'ka qenë njerë burr, në aspektin, në aspektin e, e asaja të moralit, mëj, më të pa se gjenë botë, Në moralit i e shturp. Në një anë, rrijet e kërdiset me, me vare, me kjuskije, me uh, bombula e gazi edhe me ato të zjarëfikses, edhe nga i nuk le gjepa thënë kunder berishës, edhe thotë, sa tjetë tjetë asë bashkojmë i kurre me një nërë dhe se ne jemi pro-amerikanë e tjera, pasaja vete e ullë kokën dhe vete tek menderet e berishës edhe, edhe, edhe duron e rën e berishës. Dhe më dhe në më pa karakter, dhe më dhe njëri tjilë, dhe në njërës të tjilë, në shdo gje mund të presësh, djonë, por uh, uh, jam i bindur që ndikimi ti edhe të këta debutet është zero, këta debutet që i hikje njoj atë bardhit, nuk janë të bardhit, këta po ponuhasin, këta po e shikojnë, sepse edhe mesajji i shteteve të bashkurat Amerikës u vajti i plot edhe i prerë, kush bashkëpunon me, me non gratën, për ne do konsiderojt një loj si non grata, dhe kjo do të bëjë atë e që edhe në parlament do kemi absolutisht asin loj gjeje, atje kur të hiqet mandati edhe tjepet leja uh, spakut për të marë masën e sigurimit uh, arrest për Sali Berishën, pra edhe në, në komisioni mandateve edhe në parlament nuk nuk shoha absolutisht as një loj as një loj veprimi edhe nuk shoha që dikush do, do t'i vejnë nga mbrapa Sali Berishës për të mbrojtur, në më thenë Krimet e tij, për të mbrojtur vrasit e tij, për të mbrojtur korrupsionin e lartë shtetëror të tij, për të grubë, për të mbrojtur grabitjet e rënda që ai bëri pasurive kombëtare të këtij vendi dhe që na varfroi, na ka çuar në këtë grad me privatizime kriminale, me uh, atenderat kriminale, me shitjen e edhe me me shkatërrimin e gjithë pasurive të kombit shqiptar, me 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 shkatërrimin e ekonomisë të ushtrisë, të të gjithë shka, jetë më dhe në këtë vend të bujësise, nuk la gjë, a i pa e quar atje më, më poshtë se zerua, gjithë mon interes të Serbisë.